Vetëm për mua, të vetmuarit shkëlqejnë yjet e panumër netve. Vetëm për mua murmurin krojet e gurta këngët e tyre dinake. Vetëm për mua, vetmimtarit, lëvizin hijet shumë gjyrshe prej resh udhëtare që ndërojnë mbi fusha. Nuk më lypset as një shtëpi mbi këtë tokë, as pylli, as braktisja e vendeve. Imja është vetëm ajo që as kujt nuk i përket. Imja është rrëkeja gurgulluse brenda velit të pyjeve. Imi është deti i frikshëm. Të mijat janë cicërimat e lodrave fëminore, lotët dhe këngët e të dashurve të vetmuar në mbrëmje. Të mijat janë edhe tembujt e zotave, të mijat janë ahishtet e shenjta të së kaluarës, harqjet e ndritshme të së ardhmes, të atë dhe utim të kthjellët. Nga flatrat e nostalgjisë shpesh shpirti i tij zgjohet, vëzhgon ardhmërinë e një njerëzimi të begat. Dashurinë që triumfon mbi ligjet, dashurinë e një populli te tjetri. Të gjithë i rigjen fisnikërisht të transformuar, katundar, mbretër, tregtar, nga trestar të zellshëm, barin dhe kopshtar. Edhe ata vetë të gjithë festojnë të ngazëlluar festën universale të së ardhmes. Vetëm poeti mungon, ai soditësi vetmimtar, ai epifori nostalgjisë njerëzore, zbehtësia imagjinuese, prej të cilit s'ka ardhmëri, s'ka botë. Për përmbushjen e misionit të tij kemi shumë nevojë. Mbi varrin e tij vyshken shumë kurora, por kujtimi i tij tashmë është përbërë.